vazhdo në ofensiva demokristiane. Me këtë batutë, kryeministrit që i referoi demokristianëve të përfshirë nga i krizë brenda gjirit të tyre, ka nisur mbledhja e përjavshme e këshillit të ministrave. Kreu i ekzekutivit ka bërë publik vendimin e qeverisë për lëvrimin e 420 milion lekëve, që do të përdoren për zbatimin e projekteve për rikonstruktimin e rrugëve dytësore në të gjithë vendin, ku me prioritet do të shikohen ato në zonat bujësore dhe turistike. Vlera prej 410 milion do mund të përdoret për rreth 1500 km. Rrugë dytësore, Doradors, gjerë nga fundi i Qershorit, që të gjitha tenderohen. Duke i parë investimet në infrastrukturën rrugore si prioritete sipas Berishës, përmbushen premtimet elektorale që në kënd vështrimin e tij vërtetojnë se ai është kryeministri premtimeve të mbajtura. Sa do që të përpiqen t'i mashtrojnë shqiptarët me headline, tituj e nëntituj, atyre çdo ditë më shumë u rritet besimi te kryeministri tyre, sepse shohin çdo ditë se si ai dhe qeveria e tij mbajnë një nga një zotimet. Ratifikimin e marrëveshjes me qeverinë e Kuvajtit për ndërtimin e sheshit Skënderbej, kryeministri e ka komentuar si shembull të bashkëpunimit me qeverisjen lokale, në mënyrë të veçantë me Bashkinë e Tiranës që drejtohet nga kryesocialisti Rama. Është një shembull. Kjo vetë jo vetëm bashkëpunimit ndërkombëtar, por edhe i bashkëpunimit me qeverisjet vendore. Nuk na pengon dallimi partiak për të patur një partneritet. Në nënfrymën bashkëpunojse me pushtetin lokal të Tiranës, kryeministri ka kërkuar për shpejtimin e punës për shpronësimin e subjekteve brenda unazës së madhe të qytetit, ndërtimi së cilës do të bëjë të mundur uljen e trafikut në kryeqytet.